vlezënë motra, zonja dhe zotri, të linjet e reja, banor të Levanit, që qëndron geografikisht, historikisht, si pik lidhse me Sfirit, Vlorës, Lushnjës dhe Beratit, qendër e vjetër banorësh krenar, por një qendër jo ekonomike, e praktisur, e harruar. Vlezër dhe motra, jam sot në këtë pik lidhse të katër kryeqendrave tona të jugut, si mbesi i një rrugtimi që kam nisur nga Saranda në Trapoj, nga jugu në Veri. Dhe nga Saranda në Trapoj, e nga Korça në Durrës, nga fshatrat më të largëta të vendit, në zemrën e Tiranës, kam ndjerë entuziazmin, shpresën, besimin, bashkimin e shqiptarëve për ndryshim! E ndjej, kur takoj nënat, nënat tona të vuajtura, që 8 vite me radhë, ju janë skuqur syt nga lotët e dhimbjes për të rinjt fëmijët e tyre me pamundësi ekonomike, për ata që sërish detyrohen të emigrojnë në vend që të punojnë e jetojnë këtu. Kam takuar të rinjt të reja që duan të njëjtën gjë që ka rinia në vendet e tjera, mundësi për arsim, mundësi për punësim këtu në Shqiprinë tonë të bukur. Kam takuar voglush e voglush një prembesa pensionistësh të cilët pasi paguajn faturat e kripurat të dritës, faturat e kripurat të ilaçeve, nuk ju mbeten parat për t'ju bler asnjë karamele. Sepse 8 vite me radhë Levani, Fieri, Shqipria kanë betur në vend numro. Por po kështu, kam pare të gjuar se ata me si po e presin, shqiptarët me si po e presin 25 prillin. Nda ju drejtojmë nënave shqiptare me sy të skuqur nga mali për fëmijët e përzën, nëse doni që fëmijët tuaj t'i mbajmë këtu, t'i arsimojmë këtu, t'i punsojmë këtu, votoni numrin! Ju them babadarve shqiptar, ngrijeni kokën, ju nuk jeni sklever t'as kujt, ju nuk jeni shërbëtor t'as një partije, t'as një politikani, t'as një kryeministri, t'as një oligarku! Ju jeni shqiptar, krenar, vlezit e mi, ngrijeni kokën, demokratë, socialistë, bashkoni për ndryshim, votoni numrin, votoni numrin, votoni numrin. Nda e letë bëjmë gjithë bashkë, se ky marshim për ndryshim nuk ka të ndalur. Është një kohë gjatë, 8 vite. 8 vite është një kohë gjatë për të mbajtur premtimet elementare. I mbani menda për jo, legalizimet falas, leva një di fare mirë, dështim, zero, 300.000 vendet e punës, dështim, dështim 500.000 të larguar nga Shqipëria. Levani pa ujë, levani pa ndërprerje energjie, pa ujë por i përmbytur, i përmbytur, i pa kompensuar. Një soj si qytetet e tjera,
njësoj si fshatrat e vendet tjera të Shqipëris, edhe Lebani, duket si një vend pa qeveri, sepse 8 vite me radh, janë 8 vite dështimesh, janë 8 vite tradhtie në çdo shqiptari, të majt e të djatht, ndaj sot i ftoj të gjithë pa dallim, të djatht e të majt, votoni për numrin, votoni për numrin, grua dhe burri shqiptar, gruan dhe burri shqiptar, vajzat dhe tjemt, gjyshet dhe gjyshlit, do të votoj numrin për ndryshimin e jetës tuaj, për ndryshimin që mezi presim në familje tona. Votoni numrin, vlezër dhe motra, 25 prilli, është dita kur ndryshe nga këto 8 vite. Ai që s'mbajti asnjë premtim, ai që 8 vite pati më shumë pushtet se kushdo tjetër që nga koha e Enver Hoxhës, por që e përdori vetëm për veten e vet dhe i haroi të gjithë, të djathtë të majt. Me 25 prill e keni ju në dorë. Ju e keni në dorë, vlezër dhe motra. Me 25 prill pyetja e rëndësishme është: edhe 4 vjetë të tjera si këto, të mbushura me dështime, apo vot për numri 9, vot për ndryshim, që të fitoj Lebani, të fitoj Fieri, të fitoj Shqipëria. Dhe unë e prek kudo padurimi për ndryshim. Tani, edhe ju, kudo, në rrugë, në sheshe, në ara, nga larkë, përshëndesni me shenjën e fitore, sepse e dini se fitoria do ju takoj ju, qeveria re do ju takoj të gjithë dhe ju, sepse do të punoj për gjithë shqiptarët, pa dallim. Humbjen e kanë ndjerë dhe Edi Rama, i cili tani po kërkon të bëhet pjesë e aliancës tonë, e qeverisjes aliancës tonë. Por a mundet të ketë ndryshim Shqipëria pa larguar Edi Ramën dhe shërbëtorët e tij? A mundet të ketë ndryshim Shqipëria? Derën, edhe 4 vite tjera, ati që kishte 8 vite dhe vetëm premtoj, e njësoj premton tani. Kini kujdes, vlezër dhe motra, po troket për erë të 3 dështimi në dyer tuaja, mbyllini dyer dështimit, mbylljani dritare dështimit, për hapini kanatet e zemrëve tuaja për ndryshimin, për bashkimin, me numrin, bashkë për ndryshim, votoni numrin 9, Shqipëria fiton!